Rikthehemi në studio, miq, vazhdoni të qëndroni edhe më tej me programin Ditëvere. Në këtë pjesë programit do lidhemi në Skype në Prishtinë për të folur për përmbylljen e edicionit të 12 me radhë Pri Film Festivali, i cili po organizohet atje. Viti i dytë me radhë që po organizohet në pandemi dhe se si kanë kaluar, cilët kanë qenë vlerësimet e filmave të cilët janë shfaqur për 4 ditë me radhë. Flasim me organizatoren si dhe producenten Vjosa Berishën, të cilën e kemi në Skype. Përshëndetje Vjosa. Përshëndetje. Në fakt është edicioni 13 që sa po përmbyll. Në rregull. Mirë, si keni kaluar atëherë në këtë edicion? Shumë mirë kaluam, duke marrë parasysh që ishte një vit i pandemisë, një vit shumë i vështirë, po ashtu edhe ky. Vitin e kaluar e kemi mbajt online edicionin, kurse si vjet patëm fatin me gjithë masat e me gjitha ato se çfarë ndodhi, megjithatë arritëm që ta mbajmë një edicion në mënyrë fizike, që është shumë i rëndësishëm, do me thënë shumë e rëndësishme që festivalit të ndodhë një fizike, sepse ka komplet tjetër efekt, komplet ndryshe perceptohet kur ka takime në mes producentve, në mes filmbërzve nga Kosova dhe atyre nga rajoni e nga Evropa, që ishin prezent këtu dhe patën mundësi të shojnë filmat, të diskutojnë, si dhe mundësisht lidhin edhe marveshje për bashkëpunime të mundshme. Pa diskutim, dhe ndoshta ky është dhe qëllimi i këtij festivali, apo që nga themelimi? Po, ashtu është. Festivali kur është kriju, ka qenë, do me thënë, viti kur edhe Kosova është voshtet në 2008, ne duke pa suksesin që kanë pas festivalet e tjera në promovimin e shteteve të veta, në promovimin dhe përkrahjen për t'i dhënë industrisë filmit, e kemi mendu që do t'ishte ide e mirë që edhe në Kosovë të ekzistoj një festivali tillë. E kemi fillu në atë kohë, do me thëmë pregaditjet më herët normalisht, po në 2008 ka qenë edicioni i parë, dhe festivali ndohet, si me thonë, në dy pjesë. Njëra është pjesa e filmave, të cilat i dedikohen audiencës, çdo vit sjellim një numër të madh filmave art house, që nuk kanë mundësi të shihen faktikisht në për kinema gjatë vitit, por janë filma me vlerë të veçantë, sidomos filma nga Evropa, nga regioni, por edhe filma nga vendi, nga Kosova, dhe këta filma i dedikohen audiencës që duan t'i shohin, t'i përcjellin se çka po ndodh me kinematografin. Ndërkohë që pjesa e forumit, Pri Forum, që është platforma regionale e zhvillimit të industrisë filmit, është një platformë që ofron shumë mundësi për filmbërësit jo vetëm të Kosovës, por edhe të rajonit, përfshi këtu edhe Maqedoninë, Malinezinë, Serbinë, Shqipërinë dhe Kosovën, të cilët vinë dhe kanë mundësi të zhvillojnë takime të ndryshme, workshope, të prezentojnë projekte të tyre filmike, parashitësve të filmit, me mundësi të lidhjes marveshjeve, ende pa e realizu filmat e vetë, pastaj marveshjet e koproduksionit e gjitha këto, të cilat sidomos për filmbërësit e Kosovës, të cilët kanë edhe problemin e vizave dhe problemin e lëvizjes në festivalet të ndryshme për shkak Kosove, kjo është një mundësi e mirë që ata t'i kenë më afër personalitetet apo filmbërësit, ekspertët të cilët nuk kanë mundësi t'i takojnë në festivalet tjera. Ju kuptoj, mos gaboj një rast i tillë faktik ka qenë dhe filmi Zgjoj, apo i Blertës i cili bëri ribujën e madhe në botë? Po, filmi Zgjoj, i cili në fakt edhe fitoj edhe në festivalin tonë, jemi shumë të lumtur që e hapëm festivalin me filmin Zgjoj, sepse ne në Prifest e ndjejmë sikur jemi një pjesë e madhe e, do me thonë, i takojmë Zgjojit, na duket si një bebe jona, me thonë, kështu nëse mundem me thonë kushtimisht, se prezentimi i filmit është bërë në 2017 në Best Pitch në Prifest, do me thonë në Priforum, ku në atë kohë, do me thonë, kanë qenë prezent jo rastisht edhe drejtoresha e programacionit të Sundance, Kim Jutani, e cila e ka pikas këtë projekt i cili fitoj Best Pitch në Prifest,
në kohën kur ishte projekt, dhe pastaj e kam përcjell, kështu ndodh zakonisht, nëse një projekt të zgjon kurrëshjen, atëre profesionistët e festivaleve të ndryshme, producentët, kompanitë shitse e përcjellin në vijën e tij se çfarë po ndodh gjatë gjirimeve, pastaj post-produksionit e kështu me radhë, dhe zgjoj normalisht si një film që u realizu me shumë sukses, një historie shumë e bukur, një realizim fantastik i regjisores Blerta Basholli, bashkë me aktorët dhe ekipin e producentët e të gjithë, arritën që filmi të jetë shumë i mirë dhe normalisht që nuk kishte ndonjë dyshim që do të ftohej nga Sundance që të ishte pjesë e festivalit, ku dhe pastaj fitoi edhe 3 çmime, dhe pastaj kishte një sukses shumë të madh në shitjen e filmit me kompaninë Level K, të cilën po ashtu e takuan në festivalin PriFest. Kështu që neve na gëzojnë këto lajme, na gëzojnë këto fakte që filmbërësit tanë kanë mundësi që të takohen, të prezentojnë idetë veta në festival dhe pastaj rrugtimi i tyre vazhdon me takime, qoftë ose kontakte me kompani të ndryshme deri në realizimin edhe shfaqjen e filmit në festivale të ndryshme. Kështu që mund të themi lirisht se PriFesti tashmë po prodhon, ta themi kështu apo? Artist. Patjetër, unë mendoj që PriFesti vlerësohet shumë nga filmbërësit tonë, mas pari, ata e konsiderojnë si një pik takim shumë të rëndësishëm të industrisë filmit, ne na gëzon ky fakt, kemi shumë përkrahje të mëdha nga filmbërësit tonë, janë gjithmonë aty afër nesh, gjithmonë e kanë dëshirën që filmat e tyre t'i prezentojnë në PriFest, në festival, dhe ne jemi të lumtur që mund ta ofrojmë këtë platformë për ta. Po shohim qartë që kinematografia kosovare vazhdimisht po shkon në rritje përpos fakt filmit të Blertës, gjithashtu ka qenë dhe filmi Shok i cili arriti një sukses. Sa ka qenë përkrahja financiare dhe morale e Kosovës në këtë aspekt? Para se me u përgjigj pyetjes juaj, unë do të kisha përmend që ne si vjetë në fakt kemi pas një numër shumë të madh të filmave të Kosovës. Nuk ka qenë vetëm zgjoj, po kanë qenë 10 filma të Kosovës që janë prezentu në PriFest. Janë filmat metrazhit mesëm të shkurt, si dhe një numër i madh i filmave të metrazhit gjatë. Kishim fokusin të gratë regjisore, janë prezentu Blerta Basholli, pastaj Norika Sefa me filmin e saj Në kërkim të Venerës, Kaltrina Krasniqi me filmin Vera ndër rondetin, të cilin nuk e ka shfaq PriFest, por ka diskutu për filmin, sepse filmi do të shfaqet në Venedik javën e ardhshme. Pastaj Andromeda Galaxy More Roqës, filmi Burbuqe Berishës, Një tregim Prishtina, dhe shumë, do të thonë, një numër shumë i madh i filmave të Kosovës, të cilët kanë pas suksese në festivalet të ndryshme, sidomos në këtë vit, dhe jo rastisht mund të vlerësohet që kinematografia e Kosovës po shënon një sukses, do të thonë, në një konkurrencë jashtëzakonisht madhe të filmave në festivalet të ndryshme, sidomos kur merret parasysh se buxhetet e qendrës kinematografike të Kosovës janë jashtëzakonisht vogla në krahasim me filmat që bëhen dhe me të cilët ne garojmë, le të themi, në Evropë, në festivale të ndryshme, por edhe në botë. Qendra kinematografike e Kosovës nuk e ka buxhetin e madh, është një buxhet i vogël, kryesisht këto filma realizohen me buxhete jashtëzakonisht vogla. Përkrahja ekziston gjithmonë, përkrahja morale, mirë, po ajo nuk mjafton që të bëjmë filma vetëm me entuziazmin që duam ta bëjmë një film të mirë, përderisa kemi talente, kemi aktorë shumë të mirë, kemi regjisore shumë të mira, dhe skenare e storje të mira, duhet të ekzistojë edhe buxheti. Fatmirësisht ne kemi mujt me vrejtë edhe gjatë festivalit që në PriFest ka qenë prezent disa herë dhe Ministri i Kulturës, a i është shumë përkras ndaj kinematografisë dhe ka dhënë premtime shumë konkrete që buxhetit do të rritet. Këtë premtime ka dhënë po ashtu edhe Kryeministri, i cili me të vërtet po ashtu ka një
do me thonë, është një si filmit dhe e ndjek filmin, e ndjek kinematografin, kështu që shpresojmë që këto premtime të vinë, të realizohen shumë shpejt, sepse mendoj se kemi mjaft film bërstri që janë talentum, që kanë projektet mira dhe nuk duhet ta lëshojmë hapin që e kemi kapë në këtë moment kur Kosova është në fokus. Unë mund ta cek edhe një gjonë, ndoshta që mysafirët e huaj që ishin në festival, të gjithë para se të vinin në Kosovë kishin dëgjuar për filmat e Kosovës dhe sukseset e filmave të Kosovës në këto dy vitet e fundit dhe ishin shumë kureshtarë që të shohin këta filma, jo vetëm në Prifest, por edhe të diskutojnë për kinematografin. Kështu që ky moment, si që ka qenë për shembull në një moment për Rumanin, për Bosnën, për shtetet të ndryshme, mendoj që si një farë new wave e Kosovës, nuk duhet lihet anash edhe duhet të kapet momentumi. Pa diskutim. Tashmë, pasi që përmendet se vazhdimisht të shtënte nga Kryeministri dhe nga Ministri i Kulturës që të ketë sa më shumë buxhet, ju keni një përfaqësuese femër dhe aktore, Adriana Matoshi, e cila besoj se njëkohësisht në kuvent do mundohet që sa më shumë të sjellë buxhet sa i përket në përgjithësi filmave kosovar. Por e përmende regjisoret femra. Ashtu është, vetëm ta cek për Adrianën, ajo është një aktiviste e cila është shumë aktive, ka luajtur në shumë filma, e din e një problematikën e filmit, kinematografisë të buxheteve, kështu që ajo është një krah i fortë për neve në kuvent, pa tjetër. Pa diskutim. E përmende se femrat në përgjithësi kanë qenë në fokus sa i përket regjisë. Shohim qartë që femra shqiptare të Kosovës po bëjnë bujë në botë, siç është rasti juaj, siç është rasti Blertës, rasti Ulkës, rasti Distrijës, Dua Lipës. Cila është formula juaj, të themi kështu? Keni ndonjë formulë suksesi? Po, nuk e di nëse mund të ekzistojë ndonjë formulë. Kemi, unë mendoj që kemi femrat zojat, të cilat e din çka duan, janë shumë, do me thonë, konkrete në kërkesat e veta, sa i përket karierës, punës tyre, janë këmbëngulëse që të arrinë sukses, dhe besojnë kur i kemi këto ingrediente, me thonë, do me thonë këto mëlmesa, atëre suksesi edhe nuk mungon. Sigurisht ka edhe shumë aspekte, është edhe fati apo momenti kur prezentohesh në një gjatë tillë, po pa tjetër suksesi duhet shpërblehet. Kosova është tregu e sukseshme në aspektin e muzikës më herët, pastaj sigurisht në sport me gjudistët tona jemi shumë krenar, po tani që nga ka ardhë koha edhe në aspektin e kinematografisë, kjo nga bën jashtëzakonisht lumtur. Po, edhe neve si shqiptare dhe nga Maqedonia, jo vetëm juve atje. Gjithsesi. Po, në rregull, atëherë, do me thënë, vazhdimisht është theksuar se njerëzve u ka munguar shumë gjatë pandemisë, arti dhe aktivitetet e tila. Sa mendoni se njerëzit, në fakt, sa ishë interesimi ndoshta më i madh këtë vit, për shkak se një vit kanë pauzuar, dhe a mendoni se ka dëmtuar shumë arti në përgjithësi pandemia, sepse vazhdimisht thueshte se dyert e fundit të cilat do të hapen, do të jenë dyert e artit dhe kulturës? Kjo, në fakt, nuk e di se si është situata në Maqedoni, po kjo është një fatkeqësi në Kosovë, sepse kultura edhe arti me të vërtet merën nuk përkrohen sa duhet edhe nuk janë prioritet. Nuk kanë qenë s'paku prioriteti qeverive deri tani. Presim shohim me këtë qeveri që është relativisht e re, nëse kjo çështje do të ndryshoj. Gjatë pandemisë, situata ka qenë shumë e keqe financiare për shumë artistë nga Kosova, për shumë filmbërës, për gjithë ata që merren me kulturë dhe me artë, sepse po thuaj se nuk kam pas pare për krahje. Ne e dim se artistët zakonisht janë freelance, do me thonë janë njerëz që angazhohen me projekte të ndryshme, nuk janë në të angazhuar me rroga shumica, dhe kjo i ka bë që t'jenë në situatë shumë palakmushme financiare, producente filmit, regjisort, aktort, këngëtart e shumë të tjerë.
kjo situatë nuk duhet të lejohet që të ndodhë, sepse me të vërtet e dëmton jashtëzakonisht skenën e kulturës. Ndërkohë që sa i përket etjes për kulturë dhe për artë, për projekte apo aktivitete artistike, pa tjetër që ka qenë shumë e nevojshme që të bëhen edhe ne e vrejtëm shumë mirë me festivalin, edhe pse jemi mundu maksimalisht që ti respektojmë masat, mos jemi ne një inicues apo i rritjes numrave të pandemisë, kështu që i kemi respektu masat maksimalisht, mirë po me gjitha të, kemi pas një interesim shumë të madh të audiencës, kanë qenë aty qoftë për takimet të ndryshme, qoftë për filma, që të shohin filmat, për cilin filmat e ndryshme edhe ata të huj, po gjithmonë triumfon filmi i Kosovës, kur i shfaqin filmat e Kosovës, salat mbushen plotë dhe biletat shiten komplet. Kështu që etja për me pa se çka po ndodh, për me ndigju historitë e Kosovës, për me u solidarizu me aktort, artist, regjisort, ekipet e filmit, ekziston sigurisht te audienca dhe ata nuk kanë mungu me e përkra. Po, dhe pa diskutim që qytetarët bërgjise kanë patur fatin, ta themi këshu që t'i shohin, apo? Po, pa tjetër, sepse këta filma për shkak edhe të mbylljes kinemave gjatë pandemis, nuk kanë pas rastin që të shkojnë më herët në kinema, sigurisht të ashti besoj producentët do të bëjnë marveshje që të shfaqen edhe në kinema këta filma, mirë po gjithmonë një film një herë e përfundon rrugtimin e vetë në festivale para se të filloj shfaqje në kinema. Sa i përket vlerësimi, dhe me thënë ka patur vlerësime sa i përket çmimeve, ishte e vështirë këtë vit pasi që e theksove se kishtë 10 filma nga Kosova, ishte e vështirë për zjedhja e më të mirëve, ta themi këshu? Po, këta filma që i ceka, 10 filma, kanë qenë shpërndam në kategoritë të ndryshme, sepse festivali i ka 8 kategori të cilat prej tyre 6 janë nga ruse dhe 2 janë jo nga ruse. Filmat sigurisht janë vlerësu në kategoritë të ndryshme dhe në kategoritë tjera kanë triumfu filma nga shtetet të ndryshme të Evropës dhe të rajonit. Ndërkohë që juria vlerësu se e filmit Balkanit, ku i kemi pas në këtë kategori kanë qenë 3 filma nga Kosova, ka qenë Zgjoj, ka qenë Andromeda Galaxy dhe Luaneshat e Kodrës. Pastaj Full Moon, një film nga Bosna, filmi After the Winter, film nga Mali i Zi, Silence 3 nga Turqia, këto kanë qenë përgjithsi, do me thëmë, dhe filmi Bolero në vilën e pleshve nga Shqipria. Në këtë kategori, nga 7 filmat, kemi pas një juri jashtëzakonisht të fuqishme, prestigjioze, ka qenë selektori i festivalit të Berlinales, Wilhelm Faber, pastaj drejtori i European Film Academy, Matisse Wouters-Knoll, dhe Chris Belloni, drejtori i Queer and Migration Film Festival nga Holanda. Të tre këta, pas vlerësimeve që i kanë bërë filmave, kanë ardhë me vendimet ku në fakt kanë fitu dhe kjo nuk ndodhë shpesh, ndodhë shumë rrallë, që të gjithë ata që i morën hyjneshat, do me thonë, ishin artist kosovar. Filmi Zgjoj fitoi Best Film, apo filmin më të mirë, pastaj regjisoria më e mirë fitoi Luana Bajrami me filmin Luaneshat e Kodrës. Aktoria më e mirë ishte ansambli i aktoreve nga filmi Luaneshat e Kodrës, 3 aktoret, Flaka Latifi, Era Balaj dhe Urat Shabani, kurse aktori më i mirë, edhe pse filmi ishte filmi Boshniak, Full Moon, apo Hëna e Plot, në rolin kryesor ishte aktori Albanukaj dhe ai e rëbeu çmimin si aktori më i mirë. Përveç këtyre, Blerta Basholli dhe ekipi i saj fituan edhe çmimin Hyjnesha e Artë nga festivali, Annual Achievement, do me thënë arritje vjetore, të cilën ne si festivali e japim gjithmonë për një artist nga Kosova, i cili ka arritur të promovoj Kosovën në aspektin kinematografik. Kështu që
gjitha hyneshat mbetën në Kosovë një vanë mire. Po, kështu që viti i Kosovës ka qenë ky, ta themi lirisht kështu, edhe në sport edhe në gjithë. Viti i Kosovës, ne si organizator, shumë shpesh jemi në siklet, kur ndohë kjo, sepse nuk duam që, do me thonë, është shumë, e marim në shumë religioze punën e jurisë, mirë po juria nuk kishte ndonjë diskutim, ata ishin shumë unanim në përzgjedhjen e çmimeve, thanë ky është viti i Kosovës, janë filmat fantastik që janë bërë, keni artista shumë talentum dhe këto janë çmimet që ne i kemi vendosë, ky është verdikti. Po, kështu që ja vlejti realisht. Por, Vjosa, tregom, çfarë e kam bajtur gjallë 13 vite këtë festival? Unë mendoj se festivali ka fillu në një farë mënyre si një iniciativë, si që thash, për ta përkro mas pari industrinë e filmit, filmbërësit e Kosovës, por edhe për ta promovu Kosovën si shtetë i ri, për një diplomaci kulturore që ti ofrohet shtetit. Në 13 vite, unë mendoj se kemi arrit relativisht shumë që ta promovojmë Kosovën, duke sjell personalitetet rëndësishme në Kosovë, kemi sjell shumë Oscar winners, do me thonë fitues të çmimeve Oscar, kemi sjell mysafir shumë të rëndësishëm dhe kemi bërë promovimin e filmit kosovar në çdo aspekt, çdo film, thuaj se çdo projekt filmik që tani është i realizuar dhe është shfaqur në festivale, është promovu fillimisht në festivalin ton, në PriFest. Kjo frym, mendoj, ka qenë katalizatori që ka arrit të mbaj të gjallë festivalin. Sigurisht edhe entuziazmi jonë që edhe për kunder shumë vështirësive financiare, logistike që i kemi, si që dini edhe ju me siguri, sepse Ballkani paka shumë nuk dallojmë, jemi në një farë mënyre në të njëjtën borbull, kisha thonë, saj përkes fondeve e logistikës, me gjithat kemi arrit që ta vazhdojmë, ta mbajmë atë entuziazmin që ky festival të vazhdoj të mbahet edhe të përkrahet spaku nga komuniteti. Pa diskutim. Vjosa, thash, 13 vite keni dhënë shumë për Kosova, ne keni pru shumë në fakt çmime dhe vlerësime, por çfarë ka bërë Kosova për ju në këtë aspekt? E, aty, kjo përgjigje nuk është ndoshta përgjigje që duhet t'a japë unë. Në përgjigje. Unë mendoj se në krasim me festivalet ku ne shkojmë, mos flasim hiq ma largë se ndoshta festivali Manaki, apo Cine Days në Macedoni, apo festivali i Sarajevës në Bosne, kanë përkraj, besoj shumë më të madhe se sa që ka ky festival në shtetin tonë, fatkeqësisht. Spaku për Sarajevën, unë i di edhe shifrat, edhe e di se si vlerësohet shumë mirë atje, dhe mendoj që këtu deri tani nuk është se kemi pas nuk është se kemi pas mundësi ta shohim një situatë tillë, por mbesim me shpresën që festivali do të vlerësohet edhe nga institucionet tona. Ne i falenderojme sigurisht sponsorve komercial, thema, po kompanive, bizneseve të cilat e përkrojnë festivalin, se saj përket pjesës e institucioneve, ajo është gjithmonë shumë e vështirë, do me thënë që të meret. Po, dhe fatkeqësisht ngecim edhe ne këtu në Maqedoni në këtë aspekt, zakonisht pasi fitojnë të gjithë në fakt qytetarët të cilët dalin jashtë vendit për çfarë do lloj drejtimi, atëherë na kujtohet se është i yni dhe bëjmë tifo, ndërsa kur është këtu nuk e përkrahim. Sakt, ashtu është. Okej, atëherë tani po e shijoni besoj përmbylljen e edicionit të 13, por besoj gjithashtu se ju filloni prej tani për edicionin e 14 të bëjni gati apo? Po, këto 2-3 javët e para, me njerë në basë festivalit, ne mundohemi me bo mbylljen financiare, me i bo raportet, me përmbyllë, do me thonë, festivalin, duke
fillu me kërkim të fondeve për vazhdimin, duhet ta cek, po ashtu se festivali bën aktivitete edhe gjatë vitit, do me thënë bën workshopet të ndryshme, bën shfaqet filmave, dhe ne veç jemi të, duke bo planin të ne prej tetorit qëfar do të fillojmë, qëfar do të punojmë, cilat janë festivalet që do t'i vizitojmë, në mënyrë që të sjellim përsëri programin më të mirë, më cilësor, me më të rejat nga kinematografia botërore e evropiane në Kosovë. Ju gjithashtu njiheni si çifti Berisha, besoj se nuk ka intervistë që nuk përmendet Fatosi, apo zakonisht. Kështu që ashtu është. Si është të bashkëpunosh me bashkëshortin? Domethënë, cilat janë përparësitë dhe mangësitë e të qenurit në një profesion me bashkëshortin? Tani më është bo një kohë gjatë që ne punojmë bashkë, punojmë edhe në, do me thonë, kemi punu në kompaninë në B2, kompaninë e PR-it që e kemi bashkë, e kemi themelu festivalin së bashku, kemi realizu filmin e parë, Cirku Fluturues, unë si producente, Fatosi si skenarist dhe regjisor, kështu që ato mangësit mo nuk i vrejmë, sepse s'kemi zgjidhje, do me thonë, ne veç jemi në fushën e punës për bashkë, dhe mundohemi t'i blersojmë për parësit që i ka kjo, e respektojmë hapsirën njëri tjetrit, mundohemi që t'i lamë, do me thonë, zhvillim të ideve dhe kreativitetit njëri tjetrit, ndërkohë që unë jam ma shumë ajo pjesa motorike, kisha thonë, e financave, organizimit, e logistikës, do me thonë puna e producentit e kështu, po edhe puna e menaxhmentit si drejtoreshe festivalit PriFest, kurse Fatosi është gjithmonë ajo pjesa kreative, qoftë si drejtor artistik i festivalit që bën edhe përzgjedhjen e filmave, po edhe në filmin tonë, do me thonë që ka bo realizimin si regjisor, si skenarist. Duhet ta cek se ne kemi një ndihmë shumë të madhe në festival edhe nga personat të tjerë që janë në menaxhment, është Besnik Krapi, që është në udhëheqje të Priforumit, të platformës regionale të industrisë, pastaj Claudia Landsberger, Karin Dik, se kështu me radhë, do me thonë janë konsulentat e ndryshëm që i angazhojmë që të na ndihmojnë me festivalin. Por me u kthy te kjo puna me bashkëshortin, sigurisht nuk është e lehtë, shumë shpesh sillen muhabetet e punës edhe në shtëpi, po na tash mund të themi që jemi veteranë dhe kemi arritur me menaxhu atë që nuk i sillim më muhabetet e punës në shtëpi, i mbyllim zyrë, edhe në shtëpi mundohemi me u relaksu, me u prekupu me gjana tjera. Po, kuptohet. Sepse ka edhe probleme edhe shtëpia, kështu që duhet t'i ndajmë këto. Gjithmonë. Mirë po, si është Vjosa si nën, t'i e nënë një djali, Leka, i cili, në fakt, është bërë pjesë e juaj, a besoj se që i vogël, se i përket profesionit, flasë? Po, është e vërtet, Leka, Lekën e kemi marë me vete në për shumë udhëtime, qoftë zyrtare, edhe kur kemi udhëtu për knatësi normalisht. Leka që është, do me thonë, ka pas mundësi me u rritë duke na pa punën e përkushtimin e gjitha këto. Tani Leka është pjesë e ekipit tonë. Leka e menaxhon, e udhëheq që pjesën e muzikës në festival, sepse ai përveç profesionit që e ka, që punon, do me thonë, një punë për ditëshme që e ka, është i angazhuar edhe si DJ, punon si DJ, do me thonë, e ka edhe atë profesion, kështu që e ka zhvillu brendin PriBeats brenda festivalit, dhe ai për kujdeset për gjitha mbrëmjet muzikore brenda festivalit, për artistët e muzikës që prezentohen PriFest, dhe organizon gjithmonë këtë mbrëmjen kryesore të festivalit të muzikës, do me thonë që është PriBeats, ku vinë DJ të huj, mysafir të huj, dhe e cila ka arrit zhvillohet mjaft, do me thonë. Kështu që përveç punës që e cekëm me Fatosin, në zyrën shumë shpesh e takoj edhe Lekë, sepse duhet diskutojnë me atë, edhe me atë kam një diskutim shumë shpesh dinamik, se e ka mënyrën e vetë mendumit, dhe
edhe nuk don shumë me ju përzi në aspektin si e shehaj, si e ka vizionin e asa e pjesës muzikës, kështu që aty nuk i përzihemi shumë. ndodhë dhe gjithë herë, do me thënë që të ketë në mes nënës dhe të birit gjërat të tila, por mjafton që ju si familje kontriboni për kulturën në Kosovë, dhe kjo është për tu përshëndetur, andaj dhe ju përgëzoj. Faleminderit shumë. Atëherë që mos të të marrë shumë kohë, jo sa ish kënaqësi të të kem program dhe të flasim për përmbylljen e edicionit të 13 të Pri Film Festival, shumë suksese dhe shpresoj që kjo nuk do të jetë intervista jone e parë dhe e fundit. Faleminderit shumë edhe për juve, ishte një kënaqësi edhe për mua. Miru pafshim, shifemi.